E sa pimble, kje shakata të qia? Kje problem, pare ja u ma tje, du so u panxha dinari nuk sam. A te du so u panxha dherka? Qen, hezen? Të du so u panxha dherka? A, një baksa të ma kje, të ka ka pëm një shu parem në qo mu vend. Ha, ka, ka, o pjëm so. Ha, rahman le dajë të bak. E sa të du so u panxha le ema? A. Zor, zor bash. E sa ama kam ba du kërti jak sani o. Ja. Kërti ki am boto? Kërta gajti isha am boto? Na, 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 ki, ne i dërri, bjena. Bo? Bjena, vjezasën, bjena. Ba au du sov, anxaj dhe lajmen bje, kokë këfër një. Që ne pje kosha, haj, zanëm. Eh, ma më dhe avaj. Ale kako, zahmen në bje kona u shigu? Në na më akrema. A, na i akrema, e ish ma më këtër khasur, ma më nish na më ka kamerana. Kameran? Bale. Zor kosh halëm. Ej nësit? Kure, në valla në kjo binasëm, ma më kolla asman këtë kërru në zanë. Ej qënë hati anë mala? Wallahi, në zanë, më reka kësë ahmen në betu, në kjo hati të mala? Rasu dërusi për të mbële? Arëm, valla, rasu dërusi për të mbële. Men, dëzëm, dës. Dës? Ma më të zitë e kjo. Bale, bële më bëzati o fuaja. Bëm zani e ure pja i shakën. Na hat meira. Mashallah ka sherif yo. Te ishtan ama, mene ve bura. Na, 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 be. Ma mal erro ma ama. Na, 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 na. Na be buroy. Kameran. Bale. Halsa bi ge ana bu mali khuan de halsa. Akhir ba khu aziyata. Na ba ba aziyata ba me bu chut ger ma mal hinam. Ka dizim ban. Zan tu jore pale me vasha bar. Na tu ana pale ne. Hilak ma khum. Balam jo bugra. Bale. Ba am la taksi ka be. Tu pale fi obne bi ba bu. A, rahmanë, tu si u kam ndem kuale dizm, pali me tek çekish ka ish atë se po katri po. Na, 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 inshallah pi au baz zara she dei, por rasa bi ba dei. Esa hina bi ba bo dis khana. Da sa ka dis ba bro, esa. Esa na. Ko hafis. Khwa ka tak se kam salama tebe. Har du çay kameran der hal. خوزگه او دزه کامرانی ببرده او بیت زیایه.